Përballë mbledhjeve të përjashtme të aleatëve të Partisë Socialiste, partitë e koalicionit qeverisës nuk janë mbledhur asnjëherë që prej vitit 2009, edhe pse çështja e sistemit zgjedhor është shqetësimi përbashkët i të gjitha partive, përveç Partisë Demokratike dhe asaj socialiste. Partia Republikane shpreson një korrektim të sistemit pa ndërhyer në kushtetutë, një debat që sipas Arjan Madhit mund të realizohet në Komisionin e Reformës Zgjedhore, pa që nevoja për një tryezë aleatësh. Për sa kohë aleatët ose antarët pjesëmarrës të koalicionit të djathtë i kanë shprehur pikpamjet e tyre, i kanë shprehur në mënyrë publike, nuk kanë që diskutojnë më qoftë në rrugë formale apo informale, po kërkojnë reagimin e partive të mëdha politike lidhur me vullnetin e tyre për kundrejt shqetësimeve për trajtim që kanë këto parti të vogla. Ndërkohë që LSI, fal mandateve të së cilës Partia Demokratike sot qeverisë vendit, thekson se nuk do të vejë kushte për sistemin zgjedhor, edhe pse shqetësimi i vetëm i kësaj force politike në lidhje me reformën elektorale mbetet korrektimi i sistemit. Nuk e kemi lidhur asnjëherë çështjen e qeverisjes me çështjet e sistemit zgjedhor apo të reformës zgjedhore dhe nuk do më pëlqente që përsëri për të disa të nerë të shpresha në të njëjtën mënyrë duke thënë që ne kemi një marrëveshje koalicioni bashkëqeverisje me Partinë Demokratike deri në vitin 2013. Pak javë më parë, 10 partitë vogla u mblodhën së bashku në përpjekje për t'ju imponuar Partisë Demokratike dhe asaj socialiste për të ndryshuar sistemin zgjedhor. Deri më tani, partitë vogla kanë siguruar një premtim të Partisë Socialiste për të rishikuar, por partia më e madhe mazhurancës, Partia Demokratike, refuzon të diskutojë këtë çështje.